Kjo të jetë një video ndryshe nga të tjerët që nuk ka të bëjë me video që unë shpërndaj zakonisht, sepse më ka lindur një dëshirë që të ndihmoj një person që është në nevojë, një person i cili ka sëmundje të ndryshme dhe nuk i mjafton ajo ndihmë ekonomike që merr për të përballuar shpenzimet. Dhe në këtë dëshirë dëshiroj të bëja edhe juve një ftesë që nuk jeni absolutisht të detyruar të bëni diçka, por doja të bëja një ftesë që nëse donin të kontriboni diçka për të ndihmuar këtë person, atëherë mundeni të bëni duke klikuar tek linku në profilin tim. Nëse ju mendoni apo ka nga ato njerëz që ndoshta thonë që unë këtë gjë po bëj për veten time, atëherë për arsye se nuk dua të shfaq publikisht atë person e ka problem këtë gjë, unë vetëm do t'rregoj një dokument i cili e vërteton këtë gjë që unë thash, që është me vulë të njom dhe është nga shërbimi social, siç mund ta shikoni. Dakor? Dhe voi gjithashtu të ditur që shuma nuk ka rëndësi, shuma mjafton aq sa ju ta keni dëshirën në zemrën tuaj. Mund të jetë 5 euro, mund të jetë 10 euro, nuk ka rëndësi. Aq sa keni mundësinë ju, aq sa e ndjeni ju në zemër të jepni. E kam pas pak problem që të bëj video të tilla, të kërkoj donacione për njerëzit në nevojë, sepse ka qenë diçka shumë klishe dhe është bërë diçka e vogël kjo pjesë, sepse ka shumë nga ato njerëz që kërkojnë donacione nga ju dhe 90% e tyre donacioneve i mbajnë vetë. Kështu që unë dua t'ju them këtu të gjithëve dhe këtë gjë do t'ja vërtetoj më vonë, që nga këto donacione që do kryeni nuk do mbaj asë 100 lekësh për veten time. Për kundrazi, unë i kam ndihmuar dhe do vazhdoj gjithmonë të ndihmoj. Do shikoni edhe aty që dy donacionet e para janë bërë nga unë tek faqja që do hyni, tek linku në profil siç thash, do klikoni aty. Do ta vendos edhe në story gjithashtu. Dhe çfarë do bëni? Opsionet për të bërë donacion te ku klikoni tek contribute do t'ju shfaqen disa shifra. Nëse doni të bëni një shifër më të vogël se sa aq, klikoni tek Other dhe shkruani shifrën. Pastaj, në mënyrë që kjo faqe mos të marrë komision nga ju, klikoni tek pagesa gjathas, si shtregon në foto, change dhe zgjidhni komisionin 0, në mënyrë që mos të marrë komision për pagesën që ju do bëni. Vetëm kaq mjafton. Dakor? Siç thash, 5 euro, 10 euro, nëse bën shumë njerëz që kontribuojnë, do të ishin një ndihmë shumë e madhe për ato njerëz dhe do të ishin shumë mirënjohës për këtë kontribut tuaj. E gjithë kjo botë, e gjithë kjo jetë nuk është në këtë vend që është për shkak të njerëzve të këqij, për shkak të njerëzve të mirë që refuzojnë të bëjnë diçka. Unë e di që askush prej nesh, përfshirë këtu edhe mua, pse duhet të rria unë tani, isha rahat, me veten time të ndërtoj gjithë këtë lloj faqe për këtë lloj donacioni, që nëse ecën mirë ndoshta mund të bëhet edhe për njerëz të tjerë në të ardhmen. Por gjithmonë është kjo pjesa që vjen tek ne pse duhet të bëjmë këtë gjë, sepse duhet të bëjmë këtë gjë. Po pikërisht prandaj do ta bësh, që të tejkalosh atë egon tënde, të tejkalosh atë rehatin tënde. Dakor, sepse ky hezitim që ne kemi kur shohim do të thënë njerëzit që realisht kanë nevojë, është i gjithë problemi në këtë botë. Unë e di se sa e vështirë është mos kesh, se sa e vështirë është të jesh në atë situatë vështirë, dhe prandaj pas një lloj përfitimi vendosa që ta ndërtoj atë platformë, atë faqe dhe të bëj një video këtu për ju. Cili do që ka dëshirën, nuk keni fare të detyruar, mund të kontribuoj. Ju faleminderit shumë për çdo gjë, për mbështetjen. Ju faleminderit edhe për kontributet që do bëheni, për falenderoj që tani gjithë shka do shkoj për atë familje dhe unë vetëm arritë e imaginoj atë ndjesinë dhe lumëtërinë që ato do kenë